Në ditarin e orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Një nga grabitësit e miliona eurove në Rinas u arrestua nga policia, por u la i lirë nga gjykata me gjithë se kërkoi nga drejtësia greke. Klement Çala ishte arratisur nga burgjet greke bashkë me Admir Murataj, një grabitësin që mbeti i vrarë më 9 prill. Protesta dhe blokim rrugësh, ky është vendimi i Partisë Demokratike që do ta shpërsojë aksionin kundër qeverisë deri në protestën e 11 majit përballë kryeministrisë. Nuk ka fitues nga zgjedhjet presidenciale në Maqedoni. Në raundin e parë dole në balotazh Stevo Pendarovski, koalicioni qeveritar, dhe Gordana Siljanovska nga partia nga opozita maqedonase. Sonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në ditarin e orës 19, këtu në A2 CNN për zhvillimet kryesore të ditës. Do të kemi në raportim të drejt për drejt kolegët Klementina Cenkollari dhe Gazmend Janku. Mëtej, në këtë hapësirë informative do të mund të ndiqni. Autoritetet në Sri Lanka pranuan dështimin në parandalimin e akteve terroriste pavarësisht se kishin informacione se një gjë e tillë do të ndodhte. Rritet bilanci viktimave në 290, gjenden 87 detonator të pashpërthyer. Olen Cezari rikthehet me surpriza në Tiranë duke sjell 54 muzikantë nga më të mirët në përbot, shfaqje për 2 ditë në Pallatin e Kongreseve. Dalemi tani më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës, ndonse kërkohej në Greqi për grabitje me armë dhe ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar për arratisje nga burgu i Trikalas, Klement Çala i shpëtoi drejtësisë në Shqipëri. Vendimi i gjykatës që A2 CNN ka zbardhur zbulon se si Çala u dënua me 5 vite e qelirie, por vendimi u konvertua në shërbim prove. Ndjekim Jul Kasapin. Një nga personat e dyshuar si të përfshirë në grabitjen e miliona eurove në Rinas, Klement Çala, ja ka dalë të lirohet dhe nga drejtësia shqiptare edhe pse ishte në kërkim ndërkombëtar. I shpallur që prej vitit 2013 nga autoritetet greke pasi u arratis së bashku me Admir Murataj nga burgu i Trikalas, në vitin 2015 policia shqiptare arrestoi në Vlorë të Riun së bashku me një nga 4 të arrestuarit për supergrabitjen Alkond Bengasi. Në atë kohë, sipas vendimit të gjykatës të zbardhur nga A2 CNN, policia ishte në kërkim të Bengasit, i cili ishte dënuar nga gjykata për përdorim dhe shitje narkotikësh. Pas identifikimit të tij, patrullat e policisë i bën shenjë të ndalonte, por në timon nuk ishte Bengasi, por Klement Çala. Fillimisht ai nuk i ndaloi patrullës dhe përplasi makinën në një nga rrugët e Vlorës, por më pas u ndalua. Veç kësaj ai tentoi të shpëtonte arrestimit duke u paraqitur si kosovar. Madje ai kishte nxjerrë nga autoritetet kosovare dhe një kartë identiteti, por dhe pasaport me emrin Semir Koca. Pas kontrollit në shtëpi, Çalës ju gjet një pistolet, ndërsa i tha paraqetuesve se identitetin e rem, por dhe armën e mbante për shkak të problemeve në Greqi. Gjatë gjykimit në Vlorë, por dhe për shkak të pendesës, ndonse në shtetin grek akuzoi për vrasje e grabitje, Klement Çala u dënua vetëm me 5 vite burgim. Por më e çuditshmja qëndron në faktin se gjykata e konsideroi Çalën si person të parrezikshëm, madje shtoi se kur jepen dënime deri në 5 vite, mund të urdhërohet që i pandehuri të mbajë kontakte me shërbimin e provës. Pas një viti shërbim prove, Çala u lirua nga akuzat e armbajtjes, drejtimit të mjetit pa leje, por dhe falsifikimit të letërnjoftimeve në Shqipëri, në një kohë që emri i tij rezulton në kërkim ndërkombëtar. Alkond Bengasi, Renaldo Sula, Oltion Veseli dhe Sajmir Çela janë 4 personat arrestuar nga policia si të dyshuar për bashkëpunim për supergrabitjen e 9 prillit në Rinas, ku morën 5.7 milion euro. Pas kontrolleve në Elbasan dhe Fushkruj, policia arrestoi të dyshuarit, të cilët mendohet se kanë modifikuar mjetin me logon hetimit tatimor me të cilën lëvizën grabitësit. Nga ana tjetër, policia vijon kontrollet në Elbasan, ndërsa janë shpallur në kërkime dhe 2 persona të tjerë, Fation Beqiraj dhe vëllai i Klement Çaljas, Eldi Çala.
Por cila është lidhja mes 4 të arrestuarve nga policia për grabitjen e Rinas, kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Gazmend Janku. Gazmend, ku e ka zana fillën e njohjeve grupi kriminal? Përshëndetje Denisa, atëherë tani më për policinë duket që nuk kam asnjë dyshim që bandat e dikushme të cilat ndaheshin të Admir Murajtat, të Klement Çales apo dhe të Ilir dhe Dashamir Kupës, tani ka rezultuar që ka qenë një bandë vetme e cila për vite me radhë ka realizuar grabitje. Në fakt, starti i kësaj bande ka qenë në shtetin Elen, ku ato kanë grabitur atje banka dhe agjensi të tjera që bënin transferim parash dhe më pas janë arrestuar. Por edhe pse të arrestuar, kjo bandë ka arritur të organizohet edhe në burg, duke realizuar në këtë mënyrë arratisen e famshme nga burgu i sigurisë së lartë të Trikallas në Greqi në mars të vitit 2013. Pas kësaj arratise ku mbeti i vrarë dhe një nga policët e burgjeve greke, grupi është zhvendosur në Shqipëri, ku edhe këtu ka vijuar aktivitetin kriminal me disa grabitje të njëpasnjëshme të bankave, të autoblindave që realizonin transportin e vlera monetare, por dyshohet që pjesë e këtij grupi është edhe e ashtu quajtur atëherë banda e babagjyshve, të cilët realizuan disa grabitje të argjendarive si në qendra tregtare në Shqipëri, ashtu dhe në Maqedoni. Aktualisht lidhjet e kësaj bande tashmë për policinë janë të njohura dhe pikërisht këto lidhje kanë qenë dhe indicia e parë që kur është gjetur i vrarë Admir Murataj pas grabitjes së Rinasit, është bërë dhe lidhja më tej e personave të tjerë të mundshëm që mund të kenë bashkëpunuar për këtë rast. Ndërkohë, kujtoj këtu që nesër pritet të zhvillohet dhe seanca për vlerësimin e masës së sigurisë për të parin nga 4 të arrestuarit së fundi për grabitjen e Rinasit përpara gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda. Megjithatë, Gazmend, disa nga këta persona kanë qenë në kërkim prej vitesh. Cilat janë hallkat shtetërore që nuk funksionuan që elementë të tillë kriminal kanë arritur të organizojnë grabitje të tilla spektakolare? Atëherë mund të jenë arsyet janë disa, nuk është vetëm një fakt që këto kanë arritur të shmangen në drejtësisë, ndërkohë që edhe kanë arritur të realizojnë goditje të bujshme duke grabitur miliona euro, që nga mos funksionimi apo organizimi i dobët i policisë deri tek gjyqësori, ku edhe ke kronika që na transmetuan pak më parë Klement Çala, edhe pse ishte i arrestuar në Vlorë, ai arriti të shpëtojë drejtësisë dhe të dalë me shumë pak burg. Por nga ana tjetër është dhe bashkëpunimi, le të themi, i keq i policisë me mediat, ku personat, veçanërisht personat që cilësohen me rrezikshmëri të lartë, nuk publikohen fotot të tyre, nuk publikohen në media, në mënyrë që përveç policisë këto persona t'i njohë edhe qytetarët, popullata në masë të gjerë, pasi nuk janë të pakta rastet si në rajon ashtu dhe në botë, ku qytetarët kanë njoftuar për persona me rrezikshmëri të lartë, të cilat i kanë parë dhe që më pas kanë njoftuar policinë dhe janë realizuar arrestimet e tyre. Faleminderit, ishte në këtë raportim kolegu Gazmend Janku. Ndërkohë, aksioni i policisë së shtetit që solli arrestimin e 4 autorëve të dyshuar për grabitjen e aeroportit në Rinasit është përshëndetur nga kryeministri Edi Rama. Ndalimi i 4 personave të përfshirë në grabitjen e aeroportit, një zhvillim inkurajues në rrugën e ndalimit dhe ndëshkimit ligjor të të gjitha autorëve të krimit. Policia e shtetit duhet të provojë përdit se sa më shumë sulmohet e baltoset, aq më shumë rritet forca e saj goditëse, shkruan Rama në Twitter. Në vitin e parë të ekzistencës së tij, procesi i vettingut nxori nga sistemi 70 gjyqtarë, prokuror 52 prej të cilëve nuk justifikuan pasurinë apo kontaktet e papërshtatshme me botën e krimit. Pastrimi i drejtësisë bllokoi funksionimin e kushtetueses dhe gjykatës së lartë, ndërsa në horizont duket rreziku i futjes në ngërç të gjykatave të apelit. Ndjekim një përmbledhje nga Armand Bajrami. Nga 21 marsi i vitit 2018, kur nisi pastrimi i drejtësisë, ethet e seancave dëgjimore të vettingut i kanë provuar 106 gjyqtarë dhe prokuror. Për 54 prej tyre, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dha një karton jeshil, duke i konfirmuar në detyrë. Konfirmimi në detyrë të zonjës Dorina Theodori, vendimi arsyetuar me shkrim. 52 të tjerë u shkarkuan si të papërshtatshëm për sistemin e drejtësisë. Shkarkimin nga detyra të zotit. Ata ngelen në filtrat e procesit pastrues, më së shumti për pasuritë e pajustifikuara. Nga ana tjetër, procesi i vettingut është ndërprerë për prokurorët dhe gjyqtarët që kanë hequr dorë nga posti, si në rastin e ish kryeprokurorit Adriatik Llalla apo ish antares së gjykatës së lartë Mirela Fana, ndërsa është pushuar për ata që dhanë ndërheqje para nisjes së tij.
Në 15 raste të tjera, vettingu ka përfunduar pa vendim, ku përveç kandidates për inspektore të lartë të drejtësisë, Marsida Xhaferllari, të tjerët janë subjekte që kaluan moshën e pensionit në pritje të rivlerësimit. 13 muajt e fundit kanë qenë intensiv edhe për shkallën e dytë të vettingut, kolegjin e posaçëm të apelimit. Sipas të dhënave në këtë institucion janë regjistruar ankime kundër 59 vendimeve të dhëna nga shkalla e parë. 39 prej ankimeve janë bërë nga vetë gjyqtarët apo prokurorët e shkarkuar. Pjesa tjetër janë firmosur nga ana e komisionerit publik, institucioni që përfaqëson publikun në procesin e vettingut. Deri më tani, kolegji i apelimit ka shkarkuar nga detyra ish-kreun e kushtetueses Bashkim Dedja, ish-antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Antoneta Sevdari dhe ish-gjyqtarin e Tiranës Astrid Faqolli, të cilët ishin konfirmuar në shkallën e parë të vettingut. Gjatë vitit të parë, vettingu nxori jashtë funksioni gjykatën kushtetuese si edhe bllokoi gjykatën e lartë. Nëse raporti mes të shkarkuarve dhe të konfirmuarve nga procesi i vettingut do të vijojë me të njëjtin ritëm, rreziku i futjes në ngërç të gjykatave të apelit nuk duket i largët. Emri i Konstantinos Kacifas, 35 vjeçarit që u ekzekutua në Bulerat pas rezistencës ndaj policisë shqiptare, është nderuar në paradën e 14 prillit që u zhvillua në rrugët e New Yorkut me rastin e festës kombëtare të 25 marsit. Një makinë me posterin e tij parakaloi me smira pjesëmarrësve, siç duket edhe në këto pamje, vajza që drejton delegacionin e cila mban flamurin e Vorjo e Pirit në dorë është Ermionik Kacifas, motra e Konstantinit, ndërsa shfaqet edhe eurodeputetja qipriote Eleni Theoharus, e cila është shpallur person non grata në Shqipëri. Përshkallëzohet aksioni i opozitës. Demokratët nisin nga kjo e njëjtë protestat rajonale duke bllokuar akset rrugore. Nga ana tjetër, protestat kulmojnë më 11 maj në tubimin e 4 kombëtar përballë kryeministrisë. Demokratët përshkallëzojnë aksionin opozitar duke nisur mbajtjen e protestave rajonale në akset kombëtare. Vendimi për bllokimin e rrugëve u mor në mbledhjen që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi me kolegjin e kryetarëve. Aksioni do të kulmojë me protestën kombëtare të 11 majit në orën 18:30. Demokratët do të vjojnë mbajtjen e protestave simbolike sa herë ka seancë plenare dhe përgjegjëse për këtë është Forumi Rinor i Partisë Demokratike. Me dyert të mbyllura, kryetari i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar se vetëm largimi i Edi Ramës i hap rrugë zgjidhjes politike të kërkuar nga opozita dhe mëtej nisjes së negociatave me qeverinë tranzitore për krijimin e kushteve për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk do të lejojmë që zgjedhjet i diktoj krimi. Zgjedhjet do të mbahen pasi të ndëshkohen hajdutët e votave të 2017-s, mësoi të ketë deklaruar Basha në këtë mbledhje. Krye opozitari u takua këtë të hënë edhe me kryetarët e bashkive të djathta, ku i ka kërkuar angazhim për protestat me qëllim pjesëmarrje të lartë të qytetarëve. Të martën pritet që Lulzim Basha të takohet me kryetarët e partive aleate për të rënë dakord mbi marrëveshjen e opozitës, përmes të cilës synohet arritja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe krijimi i një qeverie tranzitore. Klementina Cenkollari ka ndjekur për gjatë ditës së sotme zhvillimet në Selim Blu e kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, përpos zhvillimeve të ditës brenda Partisë Demokratike, kryetari Basha pritet të nisë edhe negociatat me aleatët. Kur pritet një takim mes tyre dhe cilat janë kërkesat e aleatëve? Po Denisa, sipas informacioneve të deri tanishme, pritet që nesër rreth orës 11 lideri i opozitës Lulzim Basha të ketë takim me kryetarët e partive aleate, sikurse ai është mandatuar për të zhvilluar negociatat për siglimin e një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe aleatëve historik të saj. Pritet pra që të konfirmohen elementët e kësaj marrëveshje, e cila në thelb synon, sikurse e kemi përmendur dhe më herët, krijimin dhe mundësinë për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Në këtë marrëveshje pritet që të detajohet se cili do të jetë mandati që propozon opozita që të ketë qeveria tranzitore dhe cilat duhet të jenë detyrat e saj. Nga ana tjetër, pritet që në marrëveshje të ketë edhe element që lidhen me
çështjen e reformës në drejtësi apo me forcimin e institucioneve të pavarura. Megjithatë, duhet theksuar se prej kohësh ajo çfarë po përdorin si element presioni, nëse mund të shprehemi kështu, partitë aleate ndaj partisë më të madhe në opozitë është çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor. Rishikimi i reformës zgjedhore ka qenë një nga kërkesat e kahershme të partive aleate të Partisë Demokratike dhe pritet që një zëri kryetarët e partive aleate të kërkojnë rishikimin e sistemit duke propozuar kthimin tek sistemi mazhoritar. Megjithatë, pritet që nesër të ketë diskutime, ndoshta jo domosdoshmërisht siglim të marrëveshjes, por ulje në një tryezë të kryetarit të opozitës me partitë e tjera aleate. Megjithatë, Klementina, përpos të gjitha përgatitjeve që opozita jashtë parlamentare po zhvillon, pra përgatitjet për protestat e radhës atyre jashtë kuvendit, protesta rajonale duke bllokuar akse kryesore rajonale, por edhe protestën kombëtare të 11 maj tashmë të zyrtarizuar, çfarë po ndodh me atë që përgjatë këtyre javëve kemi konsideruar opozita e re? Po Denisa, kujtojmë që jo më larg, por ditën e shtunë ka pasur një takim të grupit demokrat ku u fol për krijimin e partisë Bindja Demokratike, e cila do duhet të drejtohej nga zonja Rudina Hajdari dhe pjesës së cilës do të ishte dhe një nga figurat më të njohura të Partisë Demokratike, zoti Astrid Patozi. Por sot gjatë paradites zonja Rudina Hajdari deklaroi në fakt se nuk kishte ndërmarrë asnjë iniciativë për krijimin e një partie politike, madje ajo ka bërë një postim vetëm pak minuta më parë duke deklaruar, duke uruar suksese përpjekjeve të çdo kujt për demokratizimin e vendit, dëshiroi të theksojë se pavarësisht lajmit që u përhap nuk kam asnjë lidhje dhe në vazhdim do të fokusohem tek puna dhe objektivat e grupit parlamentar demokrat. Megjithatë, duhet të thënë se është konfirmuar Denisa që ditën e shtunë në takim ka qenë dhe zonja Rudina Hajdari dhe zoti Astrid Patozi dhe ishte rënë dakord për krijimin e një partie e cila do të quhej Bindja Demokratike. Të njëjtat atë burime thanë se zonja Hajdari ishte dyshuese sa i përket emrit të partisë politike. Ajo çfarë mund të them është një zhvillim i fundit se zoti Astrid Patozi në këto momente që ne po flasim, Denisa, pas krave të mi ndodhet në një nga ambientet e kryeqytetit dhe po zhvillon një takim me disa prej deputetëve që vijnë nga radhët e grupit demokrat, pra që janë deputetë të cilët kanë qenë në listat e Partisë Demokratike dhe që vijojnë të jenë në parlament duke mbajtur mandatin. Unë nuk mund të përmend emrat e deputetëve, por mund të them që zoti Astrid Patozi ka rreth 15 minuta që ka ardhur dhe pritet që të ketë pra diskutime lidhur me atë se çfarë do të bëhet, do të krijohet apo jo një parti politike. Kujtojmë që dita e nesërme është afati i fundit që kanë në dispozicion partitë politike për të regjistruar për pjesëmarrje në komision për të marrë pjesë pra në zgjedhjet e 30 qershorit dhe duhet të depozitojnë kërkesën e tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po ashtu duhet të them se burimet kanë konfirmuar deri tani se nisja e mbledhjes së 3000 firmave që duhen për të krijuar një parti politike dhe për ta regjistruar atë në gjykat ka nisur prej javës së shkuar. Megjithatë, informacionet duhet thënë që janë kundërshtuese dhe ndoshta do të kemi një komunikim nga zoti Astrid Patozi për të mësuar se çfarë ka ndodhur më tej. Unë duhet të them se unë kam tentuar të komunikoj me zonjën Rudina Hajdari për ta pasur në një intervistë për të shpjeguar qëndrimin e saj lidhur me partinë politike, por zonja Hajdari nuk është shprehur e gatshme dhe gjatë ditës së sotme është komunikuar përmes saj vetëm përmes postimeve që ka pasur në rrjetet sociale. Dhe do të shohim aksionin e tyre nëse do të ketë një të tillë deri le të themi brenda afateve ligjore të ditës së nesërme, kur përfundon afatet për të regjistruar secila parti politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të marrë pjesën pas edhe në zgjedhjet e 30 qershorit. Falenderoj Klementina Cenkollari për raportimet për zhvillimet politike të ditës dhe për këtë lajm të fundit. Por për çfarë është diskutuar sot në takimin që zoti Basha ka patur me të zgjedhurit vendor në selinë e Partisë Demokratike, ka qenë një takim rutinë ai i sotmi apo vjen në vazhdën e të gjitha protestave të organizuara nga ana e opozitës së bashkuar? Do të ndaj një bisedë në studio me kryetaren e Bashkisë së Shkodrës, zonjën Voltan Ademi. Kënaqësi që kam në studio. Faleminderit për ftesën dhe mirëmbrëma. Ishte një takim rutinë, sikurse e nisa që në fillim, apo është një takim që merr një vëmendje edhe më të veçantë në këtë situatë politike që ndodhet vendi? Nuk mund ta klasifikoj, nuk është çështje rutine apo çështje diskutimi të
për ditëshmëri, sepse keni parasysh që ngjarjet çdo ditë kanë problematikën e vet të agravuar sigurisht dhe që shtron përpara opozitës, në këtë rast përpara përfaqësuesve të saj, detyrime, por nga ana tjetër dhe angazhim për një qasje politike që duhet menduar mirë dhe duhet peshuar mirë. Edhe në kontekstin në cilin ndodhemi ne, sigurisht ne kemi përgjegjësi të madhe, por që vjen pikërisht nga vullneti që qytetarët kanë për të ndryshuar gjërat, e që ne duhet i mendojmë mirë dhe duhet i peshojmë mirë. Kuptohet duke marrë përgjegjësinë për angazhimin tonë politik, por edhe udhëheqjen politike. Prandaj në këtë kontekst vjen në një moment tjetër pas protestës që patëm të fundit, duke u përgatitur për një protestë tjetër të datës 11 maj, e cila do të vijojë përsëri me një përfshirje të madhe qytetare. Por pati kërkesa konkrete ndaj kryebashkiakëve të djathtë? Kryetari sot ka pasur disa takime. Në fakt, ka pasur takime me kryetarët e partive në rrethe dhe sikurse në fakt në çdo rast ne bëjmë edhe takimet që pasojnë me drejtuesit, qofshin ata deputetët në rastin e grupit parlamentar apo grupit të deputetëve, apo edhe në rastin e kryetarëve të zgjedhur, të cilët janë dhe kanë një përgjegjësi të madhe në vendet ku ata territorit që ata administrojnë. Keni parasysh që ne përballemi edhe me vështirësi të tjera, që nuk janë vështirësi të përballjes politike, por janë edhe vështirësi të pengesave të mëdha dhe në këtë rast ndoshta edhe presionin e kemi më të madh edhe nga qytetarët, pikërisht në saj të pamundësisë që vetë sistemi fatkeqësisht ka bërë, e prandaj në këtë rast angazhimi por edhe përgjegjësia ligjore që ne kemi shumë e madhe. Zonja Ademi, ndryshe nga 21 shkurti kur deputet të opozitës bashkuar dorëzuan mandatet, a i është kërkuar një veprim i tillë edhe nga kryebashkiakët e demokratëve feministë? Është bërë këtë diskutim në forumet politike, nuk jemi në këtë diskutim, përkundrazi, diskutimi shkon drejt angazhimit të gjithë të zgjedhurve, këtu futen edhe deputetët, pavarësisht lënies së mandateve, ata kanë një mandat politik opozitar. Pastaj sigurisht lëvizja politike e lënies së mandateve ka qenë lëvizje politike e rëndësishme, pa precedent, e rënd, por për të treguar dhe për të sensibilizuar sidomos opinionin publik e opinionin mediatik, por sidomos opinionin ndërkombëtar, sepse është një lëvizje që nuk ka, është arma e fundit që mund ta them kështu në dorën e politikës për të adresuar çështje shumë të rënda që ne kemi në Shqipëri. Prandaj ata janë deputet dhe kanë angazhimin kanë edhe peshën politike, njëkohësisht edhe ne, kryetarët e bashkive. Në këtë rast, ne vazhdojmë të ushtrojmë funksionet tona, do të vazhdojmë të ushtrojmë funksionet tona, kuptohet edhe me peshën duke mbajtur përsipër edhe peshën politike që kemi. Do të përgatiteni për zgjedhjet e 30 qershorit? Ne deri më tani kemi vejuar me përgatitjet administrative, sikurse quhet ndryshe, me sa duket po shkojmë drejt limitit të fundit të pritshmërisë nga ana jon, kur bëhet fjalë për ndryshime të kërkuara nga qytetarët e Shqipërisë, në këtë rast edhe nga opozita shqiptare. Fakti që nuk opozita në këtë rast, majoranca, nuk po merr vesh, ashtu sikurse ne e themi, jo merr vesh në kuptimin pejorativ të fjalës, por që të ketë vëmendjen e çështjeve që janë vërtet rënda dhe që duhet adresohen dhe duhet ketë hap mbrapa, atëherë koha mbaron. Dhe në këtë rast ka vetëm një zgjedhje që është zgjidhja që Partia Demokratike, opozita shqiptare bashkuar jep dhe thot që ne nuk mund të kemi zgjedhje. Është e pamundur që mund të kemi zgjedhje. Do të jeni ju kandidatja e opozitës? Partia Demokratike nuk do të regjistrohet në zgjedhje dhe ky është një vendim që tashmë ne e dim. Unë jam një ndër kandidatët e Partisë Demokratike, jam një kryetare e Partisë Demokratike, i përkas forcës politike nga e cila unë jam zgjedhur, e kuptohet që bashkëndaj të njëjtin qëndrim që Partia Demokratike ka. Nuk bëhet fjala e zgjedhjeve të kryetarit apo të kryetarës së bashkisë apo deputetit apo deputetës. Çështja që adresojmë dhe unë kam theksuar edhe në një studio, edhe në këtë studio, është më e madhe se sa zgjedhja e 10 individëve e 61 kryetarëve të bashkive. Po flasim për sistemin zgjedhor dhe po flasim për sistemin që i jep mundësi njerëzve të zgjedhin dhe të zgjidhen në mënyrë të drejtë të ndershme, pa përfshirë krimin dhe pa përfshirë blerjen e votës. Është një sër problematike që nuk është rasti mbase.
e fundit, duke qenë kështu, ajo asnjëri nga ne dhe askush nga ne nuk mund të marrë përsipër që të bëhet pjesë e kriminalitetit të zgjedhjeve, sepse kurse si kjo është shumë e rëndë dhe është shumë e rëndë dhe nuk bëhet fjalë për individ në këtë rast, por bëhet fjalë për një popull. Opsioni i shtruar tashmë në tryezë është mos lejimi i mbajtjes së zgjedhjeve. Do të bllokoni votimet ditën e zgjedhjeve më 30 qershor? Ne do të veprojmë hap mas hapi. Unë mendoj gjithmonë ka një rrugë zgjidhje. Edhe sonte unë pres që të mund të ketë një reagim nga kryeministri i Shqipërisë dhe nga majoranca në këtë rast, sepse presioni është rritur shumë dhe qytetarëve duhet të jepet një zgjidhje. Nuk është zgjidhje që dikton Partia Demokratike në këtë rast. Partia Demokratike ka udhëhequr procesin politik, por edhe procesin e diktuar për mundësi të zgjidhjeve. Nga ana tjetër, kjo do të ketë një ndalim të revanshit të Partisë Socialiste në pushtet, e cila vazhdon në fakt të bëjë një presion të tillë, presion ndaj qytetarëve, presion ndaj politikës, presion ndaj të zgjedhurve. Prandaj momenti është që edhe sonte ka një mundësi. Ka dhe nesër, ka dhe pas nesër. Fakti që ne po shkojmë dhe detyrimet ligjore përcaktojnë që datën e zgjedhjeve të jetë me 30 qershor dhe detyrimet ligjore nuk përmbushen, sepse nuk përmbushen për sa kohë që forcat politike që janë detyrimisht forcat politike reale, nuk po them për forcat politike të gatuara në kuzhinën e kryeministrit, kurse si, po flas për forcat politike për opozitën e re. Unë kam fjalën për të gjithë ata që mendoj që kurse si nuk duhet të marrin përsipër që të marrin pjesë në kriminalitetin që kjo majorancë gatuan për të inkriminuar gjithmonë zgjedhjen. Edhe një pyetje fundit, zonja Ademi, a janë të gatshëm mbështetësit e Partisë Demokratike të veprojnë në këtë mënyrë pasi ata mund vinë t'ju mbështesin në protesta, por bllokimi i zgjedhjeve mund shkojë deri në përplasje civile. A jeni të gatshëm ta çoni vendin në Denisa, ju shkuat duke dhënë disa teza që Partia Demokratike nuk i ka artikuluar. Ne presim që gjërat të ndryshojnë përpara. Opsioni që të le të mendosh është bllokimi i zgjedhjeve. Ne përpiqemi që në çdo moment, duke adresuar duke dhënë edhe fakte dhe aq më tepër tani kemi edhe një vëmendje të ndërkombëtarëve, edhe më të madhe, sepse po kuptohet shumë mirë, ne kemi fakte që janë manipuluar dhe janë përfshirë drejtues të lartë të pushtetit të sotshëm në procese të pandershme, inkriminuese, të përfshirjes së kriminalitetit e me radhë, dhe kuptoj që tani lëvizjet tona janë lëvizje politike. Partia Demokratike, protestat kanë qenë qytetare, protestat kanë qenë protesta, ashtu si kurse duhet jenë. Ne kurse si, asnjëri nga ne nuk e dëshiron një të tillë. Asnjëri nga ne, unë jam grua, asnjëri nga ne, edhe më politik, po edhe si grua, kurse si nuk mund ta mendoj që ne të rrokim armët. Nuk është kjo zgjidhja. Zgjidhja jon ka qenë pikërisht adresimi duke bërë lëvizjet politike. Dhe Partia Demokratike ka bërë lëvizjet politike. Nuk do ngelet tjetër pastaj të bëjmë përsëri lëvizjet politike deri në ditën e fundit. Do të shohim lëvizjen e radhës. Duke evituar gjithçka që çon në përplasje. Ne kurse si Partia Demokratike nuk e dëshiron këtë, nuk e ka kërkuar këtë. Kuptohet që unë e kam thënë edhe një studie, ne nganjëherë kemi të vështirë të ndalojmë njerëzit. Aq e vështirë nganjëherë është situata, sidomos nuk po them në kryeqytet, mbasi ngjan e bukur këto, por në zonat tona është vërtet problematike. Dhe do të shohim lëvizjet e radhës nga Partia Demokratike. Zonja Ademi, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit edhe ju për Sëmundje tumorale janë një nga shkaqet kryesore të vdekjeve. 5500 raste të reja diagnostikohen çdo vit. Sipas raportit kombëtar të sëmundshmërisë, përhapjen dhe vdekshmërinë më të lartë ka tumori mushkriva. Sëmundjet e kancerit po përhapen si epidemi. 5500 raste të reja diagnostikohen çdo vit në popullsinë shqiptare. Në raportin e parë kombëtar të sëmundshmërisë, rezulton se kanceri më i përhapur është i mushkrive, me rreth 800 raste të reja në vit. Pacientët më të shpeshtë janë meshkujt, 4 herë më shumë se femrat, ndërsa tumori i gjirit, që renditet i dyti më i përhapur, prek çdo vit 653 gra. Edhe pse një vit më parë u diagnostikuan me kancer të gjirit edhe 3 meshkuj, rreziku tek burrat është shumë i ulët. Specialistët e shëndetit publik thonë se diagnostikimi i ershëm shpëton jetën. Për të dy këto kancere ka mundësi për kontrollin e tyre, për kancerin e mushkrive mundësia më e madhe është parandalimi parsorë që quajmë, kontrolli i duanpirjes. Për fat mirë, edhe për duanpirje mund të themi që në rreth 20 vitet e fundit nuk ka rritje të prevalencës së duanpirjes, tek meshkujt ka dhe një farranje të saj, mund të jetë një nga shkaqet e fillimit të efektit të vdekshmëria. Për kancerin e gjirit, e vetme gjë që mund të bëjmë është kapja e tij hershme në kohë, trajtimi i tij i mirë. Vdekshmëria nga sëmundjet tumorale është në nivele të larta, por jo mbi shifrat e vendeve të Europës.
Vetëm në vitin 2017 në Shqipëri kanë humbur jetën 3650 persona. Numrin më të madh të vdekjeve ka shkaktuar kanceri mushkrive, i ndjekur nga i stomakut dhe tumori mëlçis. Sipas raportit, Tirana, Korça dhe Fieri janë qytetet me numrin më të madh të sëmurëve me kancer. Situata e përsëritur ajo në liçenin e Fierzës pas shirave dhe rritjes së prurjeve të lumenjve. Ujërat e liçenit pushtohen nga mbetet plastike, të cilat përhapen në një rrezë të gjerë. Edhe ta apasionuarit më fanatik ndaj peshkimit në këtë liçen shprehen skeptik për frekuentimin e brigjeve të këtij liçeni kur shohin këtë situatë. Bregu i liçenit të Fierzës është kthyer në një vend grumbullimi të mbetjeve plastike. Kjo situatë rëndohet akoma edhe më shumë pas shirave dhe rritjes së prurjeve në këtë liçen. Të vetmit që qëndrojnë në breg të liçenit janë disa shqiptar të Kosovës, të cilët janë fanatik dhe të apasionuar pas peshkimit, por edhe këta nuk dihet për sa kohë do të vazhdojnë të frekuentojnë këtë liçen, i cili ndodhet në këtë gjendje. Për kujdesje nuk ka, liçeni dotër me këto plastika, këto sene, bëqyrje nuk ka, njerim. To më zot për neve ku e në notën, vani lëmë, peshem edhe vetë, peshki sa ka e danë, për në pengojnë e këto pashishe të që i kemi. S'po më pëlqen për sa me ambienti uji jo i mirë. Me gjithë premtimet për zgjidhje, situata e ndotjes përsëritet e rëndom, duke dëmtuar ekosistemin dhe ndotur ujërat e liçenit të Fierzës, të cilat nëse pastrohen, mund të jenë një atraksion i bukur i turizmit ujor në veri lindje të vendit. Qeveria synon një sezon turistik agresiv këtë vit me rritjen e numrit të turistëve dhe me një ofertë më të plot turistike. Por të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se 2 muajt e parë të 2019-s nuk janë shpresdhënëse. Për ne, sot sfida është e qartë. Sfida jonë e shpallur, 10 milion turistë. Shqipëria është ambicioze këtë vit për thithjen e turistëve të huaj. Qeveria ka shpallur objektivin e 10 milion turistëve, shifër që do të arrihet gjatë muajve të verës. Kjo pasi nisja e 2019-s nuk është premtuese. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se gjatë 2 muajve të parë të këtij viti, në Shqipëri kanë hyrë rreth 411.000 shtetas të huaj, me rënje 2.8% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Pjesa më e madhe mendohet se janë turistë, pasi ka edhe të huaj që vizitojnë vendin tonë për qëllime të tjera. Të dhënat e detajuara të Instatit tregojnë se është rritur ndjeshëm numri i anglezëve që kanë hyrë në Shqipëri këtë vit me 17.6%, ndjekur nga shtetasit amerikan me 8.2%. Ndërkohë që gjatë kësaj periudhe 2 mujore është shtuar edhe numri turistëve nga Gjermania, duke u rritur me 6.8%. Për polakët, Shqipëria vjen të mbetet një ndër atraksionet turistike më të preferuara, ndërsa numri i hyrjeve është rritur me 5.9%. Ndërsa uljet më të madhe e kanë pasur turistët nga Kosova, më pak vizitor kemi pasur edhe nga Malizi dhe Maqedonia. Më pak, shqiptarë të Kosovës kanë hyrë në vend gjatë 2 muajve të parë të këtij viti, sipas Institutit të Statistikave. Vizitat nga Kosova janë ulur me 16% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kështu, gjatë periudhës janar-shkurt 2019, numërohen 124.000 shtetas nga Kosova që kanë vizituar Shqipërinë nga 148.000 që shkelën kufirin shqiptar në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo rënje drastike, numri të tyre lidhet ngushtësisht edhe me vendosjen e tarifës së rrugës së kombit. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut rezultuan pa një fitues të qartë. Kandidati i koalicionit qeveritar Stevo Pendarovski do të shkojë në balotazh me rivalen e opozitës Gordana Siljanovska. Kandidati shqiptar Bleri Mreka siguroi vetëm 10% të votave. Presidenti i ri i Maqedonisë së Veriut do të zgjidhet në balotazh. Stevo Pendarovski, lidhje social-demokrate i mbështetur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe partitë e tjera të koalicionit qeveritar, u shpall fitues i raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale, por me një diferencë shumë të ngushtë ndaj Gordana Siljanovskës nga opozita maqedonase. Pendarovski prin me 42.84%, ndërsa Siljanovska siguroi 42.24% të votave. Fituesi do të përcaktohet mes të dyve në balotazhin e 5 majit. Raundi i dytë do të jetë më i lehtë, pasi ndryshimi mes meje dhe Gordana Siljanovska është i madh. Ne do të zgjedhim të bëjmë përpara së bashku, pasi kthimi prapa nuk është një opsion.
Nëse dikush e konsumon legitimitetin e tij në më pak se 2 vite e gjysmë, ai shkon në rënje të lirë. Për ne, ekonomia do të jetë në vend të parë, krijimi i vendeve të punës dhe kushteve më të mira të jetesës. Kandidati shqiptar Bleri Mreka, që ka mbështetjen e Aleancës për shqiptarët, siguroi vetëm 10% të votave. Në zgjedhje morën pjesë 41.9% e votuesve të regjistruar. Rezultati i ngushtë tregoi ndasitë e thella rreth marrëveshjes që qeveria e kryeministrit Zoran Zaev arriti me Greqinë për emrin e Maqedonisë së Veriut. Kujdia u kundërshtua ashpër nga VMRO DPMNE. Teksa shpreu bindjen se në raundin e dytë Maqedonia e Veriut do të ketë një president europian, kryeministri Zoran Zaev kërkoi votat e mbështetësve të kandidatit shqiptar Bleri Mreka, ndërkaq lideri i opozitës maqedonase Hristijan Miçkovski i cilësoi rezultatet si një fitore. Ndjekim deklaratat e tyre. Ne fituam dhe ky është një triumf për të gjithë, por veçanërisht për ata që mbështetën presidenten e vetme të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska Davkova. Очекувам и граѓаните кои денеска гласаа за господинот Блери Мрека. Pres që të gjithë qytetarët që votuan për zotin Bleri Mreka të tregojnë përgjegjësi në balotazhin e 5 majit, duke kontribuar për ecurinë e vendit përpara. Ata e dinë se kthimi prapa sjell dëme për të gjithë, përfshirë edhe vetë ata. Pa i za njih. Kako što ne liči zemljata. Sploteni zajedno napred. Komediani pas një eksperiencë politike, Volodymyr Zelenski do të jetë presidenti i ri i Ukrainës. 41 vjeçari siguroi 73% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve, duke turpëruar presidentin në largim Petro Poroshenko. Presidenti i ri i Ukrainës do të jetë komediani Volodymyr Zelenski, i cili siguroi një fitore bindse në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Aktori komik i cili interpreton rolin e presidentit në serialin Shërbyes të popullit, mori më shumë se 73% të votave, kundrejt 24% të presidentit në largim Petro Poroshenko. Nuk do t'ju zhgënjej kur, ju tha mbështetësve në fjalimin e fitores, duke premtuar të nxisë bisedimet e paqes me separatistët e mbështetur nga Rusia. Ne do veprojmë sipas formatit të Normandis, do vazhdojmë procesin e Minskut, do të rinisim negociatat. Prioritet është gjithashtu rikthimi të gjithë qytetarëve dhe ushtarëve të burgosur Ukrainës. Poroshenko pranoi disfatën pas publikimit të exit pollëve të para, por tha se nuk do të largohej nga politika. Miliarderi, i cili ka qenë në pushtet që prej 2014-s, shtoi se rezultati i zgjedhjeve e le vendin në pasiguri. Do të largohem nga detyra, por duhet të theksoj me vendosmëri se nuk largohem nga politika. Do të vazhdoj të luftoj për Ukrainën. Poroshenko u zgjodh president pas rrëzimit nga pushtetit e qeverisë proruse. Rusia aneksoi gadishullin e Krimes në mars të 2014-s pas një referendumi të kundërshtuar, e që prej atëherë forcat ukrainase kanë qenë në luftë me separatistët e mbështetur nga Moska në lindje të vendit. Poroshenko sugjeroi se presidenti i ri pa eksperiencë mund ta rikthente shpejt Ukrainën në ndikimin e Rusisë, por Ministria e Jashtme e Moskës tha se votuesit kishin shprehur dëshirën e tyre për ndryshim politik. Autoritetet në Sri Lanka pranuan dështimin në parandalimin e akteve terroriste, pavarësisht se kishin informacione se një gjë e tillë do të ndodhte. Bilanci ka shkuar në 290 vdekur, ndërsa autoritetet zbuluan dhe 87 detonator të pashpërthyer. Masakra në Sri Lanka mund të ishte parandaluar. Konfirmimi vjen nga vetë qeveria e këtij shteti, që pranon se dështoi të vepronte ndaj paralajmërimeve të shumta që mori përpara zhvillimit të sulmeve të koordinuar në ditën e festës së Pashkëve. Autoritetet e Sri Lankës bën me dije se dyshojnë që prapa kësaj ngjarjeje që tronditi mbar botën mund të jetë një grup terrorist ndërkombëtar. Bilanci i viktimave është përkeqësuar, 290 të vdekur, ndërsa rreth 500 të tjerë mbetën të plagosur. Pavarësisht se kanë kaluar disa orë, frika nuk është larguar ende. Ky shpërthim solli përsëri përjetimet të së dielës tek turistët dhe qytetarët në Sri Lanka. Ngjarja ndodhi në një stacion autobusësh në Colombo dhe erdhi pas sulmeve terroriste që përgjakën vendin gjatë festës së Pashkëve.
Në total, policia ka zbuluar 87 detonator. Ndërkaq, policia ka arrestuar 24 persona në një sër operacionesh në të gjithë vendin. Presidenti i Sri Lankës shpalli gjendjen e emergjencës kombëtare. Hetimet për të zbardhur këtë ngjarje të tmerrshme vijojnë. FBI, Interpol dhe Europol janë shprehur të gatshëm të ndihmojnë autoritetet e Sri Lankës në këtë drejtim. Olen Cezari zbulon programin e koncertit që do të mbajë për 2 ditë në Pallatin e Kongreseve në Tiranë. Sken do të ngjitet me muzikantë të njohur në botë dhe International Clandestine Orchestra. Ai mund të udhëtojë në të gjithë botën, të jap koncerte në skena të mëdha apo në sheshe, por duar tërkitjet e publikut shqiptar për të janë ndryshe. Jap se kthehet sërish pas 2 viteve në Pallatin e Kongreseve Olen Cezari. Ndjetet domosdoshme, kam brenda vetes, është pjesë e dëshirës time që ajo që ne çojmë nëpër botë të vijë edhe në Tiranë, më në fund ta kemi dhe ne tonën këtu. Këtë vit ka ftuar në koncertin e tij muzikantë të njohur në skenat ndërkombëtare. Bashkë me grupin tim International Clandestine Orchestra, ne kemi 10 vjet që gjërojmë botën me këtë grup. Si të ftuar special kam thirrur Alessandro Manarino, kantautorin e famshëm italian, i pari në klasifikimet e top chartit italian. Kam thirrur nga Kina do vi Guogan, që është një nga instrumentistët më të famshëm në Kinë. E keni ndëgjuar edhe ke Kung Fu Panda. Për herë të parë vjen bateristi që ka performuar me Santanën, Pepe Sanchez. Pastaj vjen Eden, ai që bllokoi për 2 muaj rajunën me Sanremo Young. Kishte teatrin Ariston Çulëriste. Programi do të jetë i larmishëm, por nuk do të mungojnë as notat muzikore shqiptare. Unë kam të vetmen italiane që këndon në Shqip, në përgjithë botën. Unë kam, sepse Lavinën e marrim me vete kudo që shkojmë. Edhe ajo tani është specializuar në këngë Shqip. Dhe kësaj radhe, përveç një gjë italiane që do të jetë që ajo që do të bëj Lavinia, ajo ka një këngë shumë të famshme shqiptare që do të këndoj. Po, do të ndiqosh nesër. Violina e tij do t'jojë në Pallatin e Kongreseve në datat 23 dhe 24 prill. Nesër do të udhëtoni falas me autobus nëse keni një libër me vete. Ministria e Kulturës dhe Bashkia e Tiranës bëjnë pakt që këtë ditë ndërkombëtare të librit ofrojnë transport publik falas për dashamirësit e librit. Ndjekim Luela Myftari. Nëse nesër do të mbani një libër me vete, do të mund të udhëtoni falas me transportin publik. E nëse kjo nismë do të përqafohet nga shumë shqiptar, ka mundësi që të mos vjet në zbatim vetëm për një ditë, në ditën ndërkombëtare të librit. Para pak kohësh shikonim punonjësit e ministrisë son, të cilët afroheshin në kinostudio me një libër në dorë për të kaluar ato momentet e tyre në autobus, dhe menduam që do ishte shumë mirë sikur kjo të merrte akoma edhe një vlerë tjetër. Akoma më tepër i drejtohet edhe studentëve, të cilët çdo ditë udhtojnë edhe ata drejt universiteteve, që janë dhe ato larg, shpeshherë në periferitë të qytetit, dhe do ishte, menduam, edhe një ndihmë akoma tjetër për ta, por gjithashtu dhe një ndihmë për ne për t'i bashkuar të gjithë personat drejt librit. 23 prilli është dita ndërkombëtare e librit, e panajeri me çmimet më të ulta do të stacionohet edhe këtë vit në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Ka aktivitete në institucione të ndryshme, ne do t'i afrojmë bibliotekës kombëtare, siç thash Fakultetit të Letërsisë, do të ketë aktivitete nga Akademia e Shkencave, pothuajse në çdo institucion shtetëror, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe dhe drejtoritë tona rajonale, nëpër muze, është një ditë e dedikuar librit, kështu që ju ftoj që t'i ndiqni të gjitha aktivitetet e tyre, ne do t'i postojmë dhe në rrjetet sociale si sot ashtu dhe nesër. Kjo nismë është ndërmarrë edhe më herët nga Bashkia e Tiranës dhe nga Ministria e Kulturës, por nuk zjati shumë, e sidomos në rrethe, ku misia me librin nuk është aq e forca në kryeqytet, ku edhe bibliotekat e lagjeve janë më të pasura. Në vijim Tanja Porja në një me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2-sinen, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme në Shqipëri. Moti paraqitet me kthjellime dhe vranësira të herpashershme gjatë gjithë ditës së nesërme. Vranësirat herpasherë do sillin shira të izoluar dhe afat shkurtër, këto kryesisht në ekstremet
veriperëndim dhe juglindje, megjithatë shira më të pakët priten në pjesën tjetër të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, ato vijojnë me një rritje për 1-2 gradësh edhe mëngjesin e nesërm, ku pritet që minimumi të shënojë 7 apo 8 gradë Celsius, kjo në zonat lindore të Shqipërisë, ndërkohë mesdita sjell një rënje të lehtë, ku maksimumi do të ulet në 23 apo 24 gradë Celsius, si pasojë e vranësirave të shpeshta gjatë ditës. Për sa i përket kontinentit evropian, veriu, qendra dhe pjesa më e madhe e Europës lindore do të vijojnë në kushtet e motit të kthjellë me vranësira të lehta dhe kalimtare, ndërsa zonat jugore të Europës do të mbeten sërish me vranësira dhe shira, ku shirat vijojnë të jenë mesatar deri intensiv, pra në sasi më të konsiderueshme këto në pellgun e mesdheut. Temperaturat për ditën e nesme do të rriten në të gjithë kontinentin evropian, ndërsa maksimumet gjatë mesditës do të variojnë nga 28 gradë Celsius, vlerat më të larta në mesdhe, deri në 19 apo 20 gradë Celsius, vlera këto shumë të larta edhe për gatishtullin skandinav. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e motit për ditën e nesme, këtu në A2 CNN bashkë, mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë titullit kryesor. Një nga grabitësit e miliona eurove në Rinas u arrestuan nga policia, por u la i lirë nga gjykata me gjithë se kërkoi nga drejtësia greke. Klement Çala ishte arratisur nga burgjet greke bashkë me admirmuratajn grabitësin që mbeti i vrarë më 9 prill. Protesta dhe blokim rrugësh, ky është vendimi i Partisë Demokratike që do të ashpërsojë aksionin kundër qeverisë deri në protestën e 11 majit, atë përballë kryeministrisë. Nuk ka fitues nga zgjedhjet presidenciale në Maqedoni. Në raundin e parë dole në balotazh Stevo Pendarovski, koalicioni qeveritar, dhe Gordana Siljanovska nga opozita maqedonase. Autoritetet në Sri Lanka pranuan dështimin në parandalimin e akteve terroriste, pavarësisht se kishin informacione se një gjë e tillë do të ndodhte. Rritet bilanci viktimave në 290, gjenden 87 detonator të pashpërthyer. Olen Çezari rikthehet me surpriza në Tiranë duke sjell 54 muzikantë nga më të mirët në përballë, shfaqje për 2 ditë në Pallatin e Kongreseve. Ju kujtoj gjithashtu se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.